skumposts. Çka i do fëmijëve skumposts. I ki jatin ko. As skumposts shtëpi, as skumposts kurri, as skumposts që mi po fëmin të më shku rrugë vetë këtë ja, oja kom dhe le, një në shku jashtë vetën. Vetën. Ashtë e vështirë me jetu vetë? Mirë dita. Si jeni? Mirë. Me shnet? Mirë. Si shpo kaloni? Mirë, shë. Jem mirë. Ju kemi prej? A? E cilën ven ju kemi? Pipoloti. Pipoloti. Po, e dollën Skenderaj, të mini kam jashtë, një qike kam qëtë Skenderaj, edhe në shkejtë të mija, mirë, jam e shëndet, mirë i kam të minë. Mirë i ki të minë, i ki jashtë minë? Po. Sa e mungojnë të mija që i kini jashtë? Paj, mungojnë, po, mi po që të duhjek edhe ma keqë. Atje mirë janë, edhe vetë shkoj ri atje, po mirë shë. Sa e marrin shpesh mija në gurë veti? Vëlla vinë, që shtë dy tre mujtë, vinë. E shkoj edhe në rika tre mujtë. Edhe ju shkojnë atje? Po edhe në shkoj atje, visë kam. Visë kini? Po visë kam, mirë. Cila të ato hekat matë mëja që kini pasi unë jetë? Hekat matë mëja një jetë? Hekat matë mëja, ku posë, ku më ka në roburin, e më ka do me thëmi dhugën, djodin e matë 7 djetë, dytin 6. Pe 16 djetë e pështi ku posë thëmin, as ku posë shpi, as ku posë kurri, as veç në dim vati falenderaj, se mi kanë quë e në kanë mojtë, kërë në rritë mija, jënë të shku jashtë, tashë më njerë ka putë. Sa është kjo e randë kërë vetë burë, vetë grua, ja keni dalë gjitha me mbajtë mija? A? Sa u konë kjo e randë për juve, masë që burë ju kalon herë të juve? Po, hjekat, që është se në kohë hjekat, që s'ku bosë një gëtë me pijuj. Qaqë, këj, dy shpijat, kalta, me të mi, s'ku bosë, qka jëdo të mive, s'ku bosë, hjeki jatë në kohë. A u koni barë ma e malë, masi që burin se keni pas ju? U të esh vetë burë, vetë grua mu koni? Vetë, po, jo ku bodhë mi dhe bobë, vetë në unë, po, i këmë rritë minë, mirë, qikat mirë, gjeltë mirë, ta unë, mirë shëmë, i falen dhe rritë minë, po, si më kanë gu, si është ku punë dhe qia, falen dhe i shëmë. Më thonë të mija ju kanë dëgju? Po, edhe të mija më kanë dëgju, edhe të mija më dëjnë, edhe në i duë, për ditë fëgjë me ta, njërë shëmë të shë. A ju mungojnë që sini me ta në mënajtë të ma shpesh? Po, mungojnë, po, po ne gjithë atje sëj me najtë. Se veç tre muj kam drejtë. A e kene vizën për të muj? Po, vizën e kam, po veç tre muj e tre muj më orë kam kësë. Cilat e kënë ato gjonat ma që të fëmijat u të kanë bërë më konë të lumë tërë të njëtë, me cilat sene të kanë bërë të lumë tërë? Me ta natë lumë tërë, me ta natë, mirat, asë jënë shku, asë jënë merë me hajni, asë me heqë, veç me sene të mira. Edhe onë. A i këti primë mirë ju për më marë me sene të mira? Edhe onë e i këmë primë mirë, edhe të mi jam kanë gu, mi eshë me thallën dhe rejë ku janë atë. Sa përgojnë sot print mija? Po, sot nuk pingojnë print, po mu më kanë guë mirë, shumë i falenderoj. Cila ka qenë ajo dukata ju që mas shumë që ja keni dhënë fëmijëve të juaj? Kër i keni rritë? Po, kër i këmë rritë, i këmë thonë mos merë një me punë të kësia. Që për nëni, po, e gjena bo kushtet mirë në katonë edhe kënë, mirë shumë i falenderoj. Më thënë ju edhe në Katun jetoni edhe në Skenderaj? Po. Ashtë ma mirë jetë në Katun, asë qytetë? Ja, edhe në Katun e mire kam bëdë, po vetën e qytë hoku. Ma nga të mjeku, ma nga të me shku me bëdi gjonë ashtë që mërë, se ne ma nga të qytë, i qike kam qytë, e shkojtaj. Dhe më thënë ju vetë jetoni? Vetën, vetën. Ashtë e vështirë me jetu vetë? Jë mësu tashë, jë mësu. Se djo një vëgën para 7 vjetë më ka shku në Zvicër, po tani unë e ju mejtë vetër. Sku posë që mi po të minë të më shku rrugë vetë këtë ja, po ja këmë dhe le, një në shku jashtë, tonë kanë shpi, tonë të martunë, tonë mirë, janë shëmë.
Më thonë, ju i keni thonë që më shku në gurbet, edhe pse se keni pas probleme në ajtë vetë me qëndru. A? Se keni pas probleme me qëndru vetë, ja, a keni thonë ju ja, më shku jashtë? Ja, asë, kam problem, asë tutë asë të që. Unë ju uroj shumë shnet juve. Falimi diri shumë. Gjithë mirat. Falimi diri shumë. Krasi që në ataku shumë. Falimi diri shumë. Ditën e mirë, kalëshit.